Drejtoria e bujqësisë nuk po e ndale angazhimin për të subvencionuar fermerët me mjete punët që atyre u alecojnë dukshëm zhvillimin e veprimtarisë. Së fundmi është hapur thirrja publike për spërkatëse, afati për të cilën është vazhduar në mënyrë që të ketë sa më shumë aplikime për këto pajisje. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka bërë me dije se këto spërkatëse përveç që u alecojnë aktivitetin, pritet të rrisin edhe produktivitetin. Realisht është projekt i pa planifikuar nga vitet e kaluar, dhe më thonë në kodër të subvencionëm, mirë po në kategorinë e subvencionëm kemi pas projekte që ne kemi planifikuar shumë atë caktuar atë mjetëve, dhe operatorët ekonomik kanë ofertuar me çmime më të ulta, dhe të njëjtat atë mjetë ne kemi shfrytëzuar që të implementojmë projektin e furnizimit të fermerve me spërkatëse prej 45 litrave, dhe kemi zgjat afatin e thirrjes për aplikim me vetëm qëllim që t'ju mundsojmë të gjithë fermerëve të komunës së Ferizaj që të kenë mundësi të aplikojnë. Kanë qenë disa thirrje publike që kemi bërë si drejtori e bujqësisë dhe te thirrja për spërkatëse nuk ka pas të interesuar të mjaftueshëm dhe për këtë arsye ne kemi zgjat afatin deri në ditën e premte dhe ju bëjmë thirrje të gjithë fermerëve kultivues të perimeve në serra, jashtë tyre, pemtarve që të aplikojnë për këtë subvencionim dhe të jenë përfitues të kësaj pajisje e cila do të shfrytëzohet të gjithë këta fermerët dhe do t'ju lehtëson punën dhe aktivitetin e tyre që e kanë gjatë vitit, domethënë. Dhe normalisht që ky projekt dhe projektet tjera në kuadër të investimeve që po bën drejtoria e bujqësisë janë në kategorinë e subvencionave dhe janë pa participim nga ana e fermerëve, do të thonë gjitha pajisjet që ne i japim si drejtori e bujqësisë, si komunë e Ferizaj janë pa participim, do të thonë janë gjitha pajisjet që do të jepen falas për fermerët e komunës sonë, me vetëm qëllim që atyre t'ju lehtësohet aktiviteti dhe të arrisin produktivitetin në sipërfaqet e punueshme të tokës. Rreth 10.000 euro janë ndarë për këto mjete, teksa 50 fermer pritet të përfitojnë nga kjo thirrje publike. Për këtë thirrje ne kemi ndarë 10.000 euro buxhet nga kategoria e subvencioneve, përmendur nga teprizat që kanë mbetë nga projektet e caktuara, dhe janë 50 përfitues cilët do të shpallën në momentin kur përfundon aplikimi për këtë kategori të subvencioneve. Dhe po besoj që vrejet një interesim i fermerve që të aplikojnë dhe tjenë përfituos në këtë kategori, me qenë se ka posë edhe projekte tjera dhe ka posë interesim të jashtë zakon shumë dhe në projekte tjera dhe në thire tjera që kemi posë nesi drejtori dhe për këtë thire jemi detyru që të bëjmë rishpallin e thires dhe t'ju mundësojmë gjithë fermerve që të aplikojnë dhe tjenë përfituos të rrisë për kasë. Afati i fundit për aplikim është deri më 8 shtator.